Gjata tradicionale e themelimit të Japonis. Në fillim të shekullit të 7, perandori kishte filluar të quaj Biri Qjellit. Titulli i perandorit u huazua nga Kina, që rrjedh nga karakteret kineze dhe u zbatua në mënyrë retroaktive për sundimtarët legjendar japonez që mbretëruan para shekujve 7-8 para Erëson. Sipas tregimit tradicional të Nikko Shoki, Japonia u themelua nga perandori Jimmu në 660 para Erëson. Megjithatë, shumica studiuzve modern pajton se Jimmu dhe nëntë perandorët e parë janë mitik. Historianët modern përgjithsisht besojnë se perandorët deri në Sunin janë kryesisht legjendar, pasi nuk ka material të mjaftueshëm në dispozicion për verifikimin dhe studimin e jetës së tyre. Perandori Suin është perandori i parë në një mundësi të drejtpërdrejtë ekzistence sipas historianëve, por ai përmendet si legjendar për shkak të mungesës së informacionit. Nevojitet një burim më i mirë. Perandorët nga perandori Keiko tek perandori Ignuo konsiderohen si ndoshta faktik. Perandori Ango, tradicionalisht perandori 20, është sundimtar historik më i hershëm i pranuar përgjithsisht i të gjithë ose një pjesë të Japonisë. Mbretërimi i perandorit Kimei, perandori 29, është i pari për të cilin historiografia bashkohore është në gjendje të caktojë data të verifikueshme. Megjithatë, emrat dhe datat e pranuara në mënyrë konvencionale të perandorëve të hershëm nuk u konfirmuan si tradicionale deri në mbretërimin e perandorit Kanu, sovrani 50 i dinastisë Yamato. Informacioni arkeologjik për sundimtarët më të hershëm historik të Japonisë mund të gjendet në varret e lashta të njohura si Kofun, të ndërtuara midis fillimit të shekullit të 3 dhe fillimit të shekullit të 7 pas Erëson. Megjithatë që nga periudha Meiji, Agjencia Imperiale e Shtëpive ka refuzuar të hap Kofun për publikun ose për arkeologët, duke përmendur dëshirën e tyre për të mos shqetësuar shpirtrat e perandorëve të kaluar. Artefaktet e periudhës Kofun ishin gjithashtu gjithnjë e më të rëndësishme në Japoni, pasi qeveria Meiji i përdori ato për të legitimuar vlefshmërinë historike të autoritetit të rikuperuar të perandorit. Në dhjetor 2006, Agjencia Imperiale e Shtëpive ndryshoi pozicionin e saj dhe vendosi të lejojë sunduesit të hyjnë në disa nga Kofun pa kufizime. Origjina e dinastisë perandorake japoneze është e paqartë, dhe ajo e mbështet pozicionin e saj në pretendimin se ka mbretëruar që nga kora të lashta. Nuk ka të dhëna për ndonjë perandor që nuk thuhej se ishte pasardhës i perandorit tjetër, por më të hershëm. Ka dyshime se perandori Keitai mund të ketë qenë një i huaj pa lidhje, megjithse burimet thonë se ai ishte një pasardhës i linjës mashkullore të perandorit Ojin. Sidoqoftë, pasardhësit e tij, duke përfshirë pasardhësit e tij, sipas të dhënave, ishin pasardhës të paktën një dhe ndoshta disa princeshave perandorake të linjës më të vjetër. Mi vjeçar më parë, familja perandorake japoneze zhvilloi sistemin e saj të veçantë të trashëgimisë trashëgimore, i bazuar kryesisht në rrotullim. Sot Japonia përdor primogenatur strikte agnatike, e cila u adoptua nga Prusia, nga e cila Japonia u ndikua shumë në vitet 1870.